Në orët e parë të mëngjesit të së shtunës, në qytetin e Ferizajt u vra 30 vjeçari Gazmend Hyseni. I dyshuar për këtë rast është qendrim Januzi, vëlla e repete njohur Buta. Lidhur me këtë rast kanë reaguar miqtë të shumë të viktimës, ndërta dhe reperat si Fero, Fuego, Skerdi dhe Mossi. Ky i fundit më herët kishte publikuar një disk kundër reperit nga Ferizaj Buta. Mossi përmes disa postimeve në rrjetin social Instagram i ka fyer dy vëllezërit, madje i ka kërcënuar. Ai ka kujtuar të ndjerin Gazmendin, teksa ka shkruar: "U prefsh në paqe strella, nuk të kam njohur për mrazimbet kushdo që prihet në besë vritet prej shokve, se shokut janë si familje, por njerëzit nuk kanë familje, se din që është, ngushëllime familjes së ti, rrethet e shokve të vërtet të ti."